Po, na tut me, ose frik, mui me pas 5 zotit, mirë pëndar kërëtare si grus. Poj, di, veç kështu, apëden që, se na në popull e përdorim kështu si tut. Po, apë tut dhe nja është i rezik shumë. Ne, të ndrejtë, në nështëta kësha dhe një përgjigje ma ndryshe. Une vetë personalisht i frikohem përgjigjish. Po, shumë e bukë. Frika përgjigjish, unë besoj të se cili antari i ekipit që unë drejtoj, është e dukshme. Pra, ne kemi zotime, kemi synime, kemi qëllime, kemi prioritete, po kemi bikë përmi përmbush, gjitha këto kemi angazhime ditore. Pra, ka detyra edhe ka llogaridhënie. Natyrisht, edhe ne tani japim llogari edhe ligjit, po dhe shtetarve, për shërbimet e mira apo jo të mira, për projekte realizuara apo jo të realizuara, për premtimet e përmbushura ose jo të përmbushura të qytetarëve të komunës që ne e drejtojmë. Pastaj, ko është përgjegjësi kjo, edhe unë po besoj që as ka gjatë luftës, unë nuk i kum thanë luftarëve, bashkë luftarëve që ngrihin kom kur t'in komandonte. Nuk i kërkoj ato. Respekti kultivohet. Duke qenë në radhë parë reciprok, po edhe duke i kry detyrat se cili me mandatin që ka dhe në përputhen përgjegjësi që ka. Mendoj që respekti nuk ka nevoj me lyp kërkosh. Ai meritohet ose jo. Qaq? Edhe, unë besoj që mirë ka. Kërkoj ma shumë punë, kërkoj ma shumë disiplinë, kërkoj ndonjëherë dhe më thajnë ngriti zonin për shkak të tema punë, që është krejtë natyrshme për shkak se ne në radhë parë kemi ndjenë përgjegjësish. Po edhe një kosisht edhe frikë përgjegjësish. Pra, nuk frikësohemi nga asgjë, po frika që e përgjegjësish se a e po e krymë punën mirë, apo e krymë punën mirë, apo e krymë pra si duhet, apo e krymë me kohë, edhe sa po rritët, a jemi në pajtim, plotësisht me ligjin, a jemi në pajtim edhe me mandatin, po a jemi duke rritur knasin e qytetarëve për shërbimet cilat i presin finere. Për shambull, a i tu të shramushet e? Jo, si tu të shramushet. Në shta fizikisht, shpedi, mund tjetë ma i ushtruar. E respektoj si kryetarë nga të subjekit politik. Ja respektoj të kaluar edhe vullnetin që ka veprës, energjin që ka për me ofru vetë vetën për mi shërby aje dhe subjektit që ne i takojmë qështjes për ditëshmëris po edhe synimeve që kemi si shtete, si kombe, tjera tjera. E a keni pas ndonjë rast interesant që ju ka ndodhë me kryetarin e jemi? Me zotë i Ramushet? Ko, ajo është ka i heri ko do befasi, mën. Pas taj është atraktiv, kështu. Kur bisedon ndë një herë, do më thënë, dërsa sos t'esh në randë dite, tash t'i sjej përgaditun... Mu shumë duke t'i veçantë. Po, i veçantë është, është njeri që kryon afërsime njerëz, është i dashur për njerëz, dimukon shumë serios, shumë i vetë disiplinuar, po, din ka një herë edhe me të shtimi me qesh, ose me kryo atmosferë, kurse pretisë. Po, është karakteristik, shumë karakteristik, shumë njerëz e imitojnë. A dini me imitu jo? Jo. Jo, a keni tentu në e herë me imitu? Jo. Asë zbesoj që të tentojme. A dini do kënd me imitu? Kështot? Jo, unë përpishna me marë shembujt mirë ku do që janë. Në radhë parë pi njerëzve të mirë, luftarve të mirë, veprintarve të mirë, udhëheqësve të mirë, kushdo që ofshin, po shembujt mirë nga shqiptarët, po dhe nga të tjerët, në mënyrë që me perfekcionu nështë a punën tonë edhe me ofru më shumë punë, më shumë rezultat, më shumë sukses edhe më shumë dobi për detyrat, dhe më thënë, për përgjegjësit që mbajnë. Nora, kush e manë atmosferën aty në zyrë dhe jo? A përparem, kush është kështu të ma? Kemi një kolegë, është një drejtërojës tjetër, drejtërojës a shëndetsis, ishtë drejtërojës administratë. Se gjithë është dikush që e ka një energji ma elektrizuse ma, që e vezë në ajo. Saronda, në më thonë. Saronda. Do më thonë, ajo ju bënë me kesh, ajo jam drejtë disponimin. Po rastë të radhë, së problemë o bëboshet. Jo, ka një e shpesh. Jo, kur jo mund aty, nështë kurset, pak, po ajo është në gjendje me falë me ty, e me dhanë përgjigje për parimit, me falë edhe me nërën, edhe ma kryjë punën mu. Multitasking që i thojnë, e gjithanëshme. Qashtu, tip shumë i gjatë.